Si si është mundu që kanë dalë njerëz? Ndjes, deputetët e votuan dhe e kanë parë për ekligjin për amnistin. Tani si ka mundësi të gjatë njerëz dolën? Atëherë, sepse amnistia parashikon të lirimin e tyre dhe përfitimin e tyre, ishte thjesht një gënjeshtër. E pare, unë nuk kam votu, unë ka votuar kunder amnistis, që që t'jemi, të lutëm t'jemi të saftë të dyshe, do bësha i pavështë shumë të sërdoj, do kritikoja Ministrinë e Drejtësisë dhe pastaj unë do kisha vepruar ndryshe në momentin e votës. Shko, ajo që ishte rëndësishme dhe që unë do të thashtë edhe në fjalimin që mbajta, fatkesisht mori vëmendje reagimi i Manjës. Ne do të shkojmë arsye pse është bërë kjo amnisti. Nga lindi kjo nevoja kaq urgjente për të bërë një amnisti që përfshiu kaq shumë gjithë qeverinë, gjithë majorancën. Nevoja vjen sepse ky është ne jemi duke parë një përplasje shumë të fortë midis majorancës dhe drejtësisë, që akoma nuk ka dalë në sipërfaqe, që fshihet pas poshtë deklaratave intimiduese dhe qoja, unë si ajo e Veliaj që thot vete për të dhënë llogaritë SPAK-u, sepse akuzohet për një nga vjedhjet më të mëdhaja që ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri, edhe i quan prokuror të SPAK-ut kolegë, apo thot që unë ju kam dhënë, e kam dimuar SPAK-un, se i kam dhënë godinën, si kur e ka pronë të vetë godinën edhe ja ka falur SPAK-ut. Tani këto janë, në fakt, këto janë mesazhe të koduara mafioze dhe tregojnë qartë që ka filluar një përplasje midis majorancës edhe drejtësisë. Po kjo është e pashmangshme, sepse ne mos harrojmë që jetojmë një nga vendet më të korruptuara në Europë, ose më i korruptuari në Europë, dhe më i varfër në Europë, në fakt, sepse shkaku i varfërisë është korrupsioni. Dhe nga ana tjetër, po kërkojmë të vendosim drejtësi. Dhe këto gjëra, një shtet i korruptuar, thellësisht i korruptuar, si thotë Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe një drejtësi e pavarur, nuk mund të shkojmë bashkë. Mund të ketë drejtësi vetëm kur të ketë realisht një përplasje midis tyre dy pushteteve. Kështu që nëse për sa kohë pushteti ekzekutiv dhe majoranca vazhdon dhe me një hipokrizi si ajo që në mënyrë shumë domethënëse shfaq Veliaj, normale që ato nuk janë mesazhe dashamirëse ndaj drejtësisë, janë thjesht kërcënime, janë thjesht mesazhe intimidimi ku majoranca i thot SPAK-ut, shikoni, ne ju konsiderojmë miq, ne ju konsiderojmë koleg, ne ju konsiderojmë shok, ne ju duam, ne ju ndihmojmë. Kështu që keni kujdes kur vjen puna për të shkuar lart tek kryeministri apo tek kryetari i bashkisë. Mesazhi kryetarit të bashkisë është i qartë. Unë jam si Edi Rama, unë jam i paprekshëm, unë nuk jam Ametaj, unë nuk jam një drejtor, nuk jam një ish minister. Të mua nuk mund të më prekni dhe nuk duhet të më prekni. Zoti Shehaj, zoti Rezart Kthupi, besoj e njënë shumë mirë, ka një pyetje, ma autorizoj që ta përmëndë emrin, thot ju lutem pyetin pak zotin Shehaj, po ata që e propozuan amnistinet korruptuarve, ka ndo një përgjësi? Zoti Gazmend Bardhi ka qenë ai që ka propozuar me datë 3 prill, thot zoti Kthupi. Atëherë, për përgjegjësitë e opozitës, pyes një opozitën. Okay. Unë shoj që në Shqipëri në këto, jam politik nga 2017-a dhe të të vërtetën nuk kanë munguar zërat kundër opozitën, lufta kundër opozitës, për me afton të shikosh gjendjen në cilën ndodhet opozita për të kuptuar se sa janë kujdesur të shkatërrojnë opozitën, të godasin opozitën. Le të merren të tjerë me opozitën, unë merrem me majorancën. Okej, zoti Shehaj, duan ndalen pak tek dy akuza shumë të rënda që i bëri zoti Manja. Jeni evazori më i madh tha në sallë parlamentit dhe financoni portale për lajme të vendeve jo mike. Dhe kjo është shumë e rëndë si akuzë. To janë shpifje, nuk janë akuza, janë shpifje, kërkojnë të denigrojnë përfaqësuesit të opozitës, kur vjesh me shpatullat pas murit, i e gatshëm të thuash diçka, mund të vazhdonte të çtonte dhe akuza si vrasës apo ku e diun. Dhe kjo në fakt, këto akuza nuk kanë alarmuar në fakt, ose nuk kanë ndonjë nuk kanë bërë fare për shtypje dhe nuk besoj se ka individ apo qytetar në Shqipëri që mund të marrë për bazë këto shpifje të Manjës. Po këto kanë alarmuar në fakt një pjesë të medjave, një pjesë të medjave të lira, që kanë raporti dje, me që jemi të media, po. Këtë idiotësi,
këtë idiotësi do të shumë, është një idiotësi, nuk është asakuz, është një idiotësi, totalisht e pa bazë, edhe rezultati i dëshpërimit, dhe ka alarmuar të media, sepse po tregojnë qartë ministri i drejtësisë, e kuptoni, po flasin për ministrin e drejtësisë, se si kanë ndërmend ta përdorin këta komisionin mbi media që sapo kanë ngritur me pretekstin e propagandës së vendeve malinje. A fakt, do të pyet se a do bënim një padi për shpifje për ministrin Manja, por është ai neni që deputetët nuk bajnë përgjegjësi për fjalët që thonë në parlament, kështu që përjashtohet. Tani më shumë se më shumë se shpifje shikoj, jam aty s'ke qa thua shpara, se ke shpifjen, ke kërcenimin, ke përdorimin e shtetit, janë gjitha, kështu që unë po ja leqë qytetarëve që të dalin vetë në konkluzion se me qëfar qeverie edhe me qëfar individës kemi të bëjmë.